Ditët e fundit kanë rifulluar punimet në projektin e shumë debatuar Veliera. Aktualisht po vendosen 4 këmbët dhe më pas do të montohet edhe vela nga ku e ka marrë edhe emrin projekti, I cili përveç kostos së lartë ka asur kundërshtimin e specialistëve, pasi dëmton trashëgiminë kulturore mira vjeçare të Durrësit. Rrugtimi ka qenë I gjatë, I shoqëruar jo vetëm me debate dhe diskutime, por edhe me protestat e shoqërisë civile dhe me një betejë të humbur ligjore, e cila pritet të rifillojë. Periudha e pandemisë së COVID-19 u shoqërua me miratimin e një fondi shtesë. Në muajin maj u akordua një shumë prej 850 milion lekësh që do të mundësonte vijimësinë e punimeve. Adrianet kërkoi informacion në lidhje me këtë çështje nga Bashkia e Durrësit, e cila saktësoi se shkak për ndërprerjen e punimeve ka qenë periudha e izolimit pasi materialet vinë nga shteti I fqinj, Italia. Ndërsa në lidhje me shumën shtesë, Bashkia e Durrësit sqaroi se kjo ka lidhje me ndryshimet që I janë bërë projektit fillestar. Konkretisht, janë vendosur pilota dhe të gjithë materialet janë nxinguar. Por Bashkia e Durrësit nuk saktësoi se kur do të përfundojë ky projekt, dosja të cilit pritet të udhtojë drejt SPAK.